Ja të kemi rikthyer dhe ndalemi tek një tjetër personazh. Ajo ka shkuar shumë e vogël, kam përshtypjen ishte vetëm 2 vjeç kur shkoi në tokën Elene dhe ka qëndruar atje për 17 vjet dhe natyrisht ka folur greqisht. Më pas është shkolluar në Firenze dhe ju desh që të fliste në mënyrë të shkëlqyer edhe italishtën. Madje ka qenë prezantuesja e parë shqiptare në një radio italiane atje. Mbase nuk po e kuptoni se për kë e kam fjalën, sepse në fakt e keni parë si këngëtare, më pas e keni parë si moderatore televizive dhe natyrisht ne duam sot që të na rrëfej jetën e saj. Vjen Evi Reçi. Ishin këto plani, ju lutem. Përshëndetje Eriona. Mirë se vjen, kënaqësi, kënaqësi. Kënaqësia është e imja, faleminderit shumë. Në fillim greke, pastaj italiane, po shqipen kur e mësove? Në shtëpi. Në shtëpi. Do të thotë ke folur që e vogël. Falprindërve, gjithmonë merita e prindërve, unë gjithmonë i falenderoj për këtë mundësi. Edhe sepse edhe doja vet ta mësoja, kisha një dëshirë për gjuhën huaja në atë kohë, kështu që sot fal kësaj shqipe un punoj në Shqipëri. Prandaj. Dhe bën shumë mirë. Të ftoj të ulesh për ato. Evi, ne shohim pak klipin që kemi përgatitur për ty. Patjetër. Dhe më pas duam të nisim bisedën. E shohim. Princeshën e kështjellës njohet ti. Këngëtare dhe moderatore, që diti bëj më së miri të dyja. Ajo është Evi Reçi, e cila me zërin e saj vështirë se harrohet. E bukur, me një buzëqeshje rrezëllitse, e matur me mendimet e saj dhe transmeton pjekuri. Gjithë ne që jemi në media, vishemi me një petkë që është pak për të mbrojtur. Po kur e heqim atë jemi gjithë shumë të mirë, njerëz të mirë. Një femër e arrirë në plot kuptimin e fjalës, sa e kanë forcuar sfidat e jetës. Janë shumë rastet të pakta që unë mund të bëjmë agresiv, ose të flojtë shaj, ose të unë maksimumi qaj edhe e mbyllë aty, po nuk do të që unë jam person që nuk rebelohem. A i ka gjetur Evi dashurinë e saj si në përralla? Evi Reçi vjen sot në Seluan Topi për të hapur zemrën e saj. Nuk është e letë nxjerrë shpirtin dhe ta shohin të gjithë. Sa shumë gjëra pas kam bërë. Po, je gatshme dhe je gati të hapësh zemrën sot për Seluan Topi. Se di, këto intervistat me rrëfime ndonjëherë të kthejnë shumë mbrapa, po un jam gati. Zakonisht jam mësuar të bëj të kundërtën, po nuk qen ka e lehtë të hapësh intervistë. Kështu që gati. Edhe në fakt do shkojmë shumë brapa, do kthehemi pas në kohë. Ke qenë 2 vjeç ke lindur në Durrës dhe largohesh bashkë me familjen tënde në Athinë, apo jo? Si e mban mend periudhën tënde atje në Greqi? 17 vite apo jo? Po, 17 vite në fakt ka qenë 92-shi, vitet që nuk kanë qenë të lehta për askënd në Shqipëri. Prindit e mi kanë qenë mësues, muzike dhe biokimie, dhe në atë kohë edhe pse ishin në punë, ambienti nuk ka qenë as pak i mirë në Shqipëri për të rritur një fëmijë. Dhe morën vendimin për të ikur në Greqi, në një vend ku nuk njihnin as gjuhën. Kur e mendoj sot, ndoshta brezi ynë nuk do e bënte kurrë ose do e kisha këtë problem se mjafton anglishtja, por në atë kohë nuk ka qenë kështu. Dhe nuk ka qenë lehtë sepse 2 herë na kanë kthyer në kufi sipas të thënave. Un kam qenë 2 vjeç në krahun e mamit dhe 2 herë na kthyen derisa arritëm të kalonim për një jetë më të mirë absolutisht në shtetin Helen. Po ti çfarë mban mend nga jeta në Greqi? Është pjesa më e bukur e jetës time, fëmiria absolutisht, e bukur, e qetë në rrugicat, flisja greqisht, madje gjithë familja ime mësoi greqisht nga unë. Nuk kam pasur racizëm, më thënë të drejtën, sepse shumë herë më pyesin që grekët, po, grekët janë goxha racista. Unë do i hidhja poshtë nga eksperienca ime personale, sigurisht ka evenimente të caktuara në historinë shqiptare. Ka pas muzikë greke, ka pas ambienti patjetër i paqësht. Kam pas një fëmijë shumë të bukur dhe sot shpesh e kthej dhe them
sa larg më duket, më duket sikur kanë kaluar shumë vite, është një jetë tjetër, është kaputur nga kjo jetë që un po përjetoj sot. Dhe si ndryshoi jeta jote më pas? Un me duke bërë universitetin në Firenze, në Itali. Nëse gjithë Shqipëria flis italisht, nga Rai Uno, nga Italia Uno, un nuk dija. Un dija frëngjisht, anglisht. Dhe më desh të mësoja brenda një viti me kurse shumë intensive italishtën. Normalisht frëngjishtja më ndihmoi, por nuk dija. Dhe mësova italishtën brenda një viti dhe kështu që shkova në Firenze, gjeta shkollën e gazetarisë. Dhe nisi eksperjenca ime si studente, më pas gazetare kështu me radhë. Me vështirësi ose jo, ja dolet, u bë reprezentuese e parë në një radio pikërisht aty në Firenze, më pas te La Repubblica. Si ke përjetuar këto suksese? Pasi mbarova shkollën për gazetari, doja të bëja një eksperiencë ndryshe nga të tjerët. Dhe trokita te La Repubblica dhe tek një radio. Normalisht nuk kishte vend për mua, sepse kishte të tjerë që ishin italian, kishin merakun e gjuhës, shqiptare, parogjykimet, por më dhe shumë luftë që ti thoja, a mund të vi pa pagesë? Mos paguajmë. Ta konsiderojmë një lloj stazhi, internship, si quhet, edhe pastaj nëse ju pëlqej, më mbani. Edhe kështu nisi te La Repubblica, mora kulturën, mora artistët, sepse askush nuk ishte nerva të ndiqte koncertet, galerit, u madje pata dhe shanse, takoja shumë artist italian për shkak të kësaj eksperiencë. Dhe aty më, pas sa muajsh më pranuan edhe me kontratë. Edhe në radio, edhe në gazetë. Por i bëra vend vetë, Seriona, se sinqerisht nuk mundet një huaj, me kaq pak vite, nuk mundet t'i besoj gazetaria. Dhe vim të rikthimi më pas në Shqipëri, ti vendos në një farë mënyre ta nisësh sërish nga zero, për herë të tretë, pra nga Greqia në Itali, dhe për herë të tretë, për të startuar këtu një karierë që më pas do të bionte, edhe si moderatore, dhe si artiste, dhe si këngëtare. Pse? Pse rikthimi në Shqipëri? Me sa duket fati im qenka i lëvizur. Nuk do zë vend ndonjë herë dhe tani po të më pyete, a do rishë në Shqipëri, nuk do të them. Në fakt do të të pyesja, po se ma bëjnë shpesh të pyetje. Në Shqipëri njihesha, vija shpesh për festivale, videoklipe, njerëzit më njihnin si artiste, por erdhi një moment pas 10 vitesh në Firenze. Kishte shumë njerëz që më merrnin telefon, më thonin: "Evi, pse s'vjen në Shqipëri ta provosh? Bën dhe më shumë muzikë, ti gazetare je, ndoshta emision, ndoshta..." Po ku jam unë ka është elokuente në Shqipë, thë, unë jam edhe shumë kërkuese ndaj vetës, tek gjua Shqipës, sidomos. Hajde provoj, po nuk kisha diçka konkrete, pra nuk e se më priste një punë mua këtu. Thash, më duke si jam mora çdo gjë në Firenzës. Nuk po humba asgjë, nëse unë tentoj Shqipërinë, fund të ditës prindit i kisha këtu. Shqipëria është vendi im, sado që mund të kem gjëra që nuk i njoh, se tani i njoh. Do ta provoj. Nëse s'më pëlqen, kthehem prap. Por më eci, sepse pas 3-4 muajsh erdhi dhe oferta për pas dita në Vizion. Thash, seriozisht e kanë që do unë do bëj përditshmëri. Mendova diçka kështu artistike, por pastaj dal nga dal, edhe mendimin e stafit, unë jam mora dorën, fillova të kuptoj dhe Shqipërinë si funksionon, problemet e Shqipërisë, gjërat shqiptare, ligjin, ekonominë, ti e di shumë mirë, një emision i përditshëm duhet i dish të gjitha, aktualiteti. I mësova dhe i bëra. Nëse mund të thuash me një fjali, nga këto tre përshtatje dhe fillim, kush ka qenë më i vështiri, në Greqi, në Itali apo në Shqipëri? Përshtatje, tani Greqia erdhi natyrshëm, se se mbaj mund... Se keshën e vogël. Ndoshta e vështirë, se di, ndoshta kur erdha në Shqipëri ka qenë e vështirë, sepse je në një moshë që ti nuk mund të humbas as kohën. Erdha 28 vjeç në Shqipëri. Nuk isha më studente që okay, do studioj, do lexoj, un duhet punoja. Edhe un jam një person që e pëlqej punën, nuk më pëlqen të rri. Kështu që ndoshta ajo ka qenë sfida më e mirë, bëra mirë që u ktheva, mos bëra keq, ishte më shumë psikologjike. Sigurisht dhe shoqëria shqiptare është ndryshe nga ajo italiane, por u ndjeva në shtëpi, sinqerisht u ndjeva në shtëpi, me gjithë vështirësitë edhe gjërat që mund krijoj përditshmëria në Tiranë. Dhe besoj që sot arrita përballoj kryeqytetin. Sidomos sot. Që të mos flasim më për punën, për eksperiencat e kaluara, flasim për aktualen, për dashurinë. Do të them unë apo do të thuash ti? Është thënë, së gjithë shkere. Sot e
Devi Ricci po përjeton një dashuri të madhe, tashmë të bërë edhe publike. Edhe pse në distancë apo jo. Po. Një dashuri njerëzit kështu në përditshmëri e thon me Kledin e Big Brother VIP. Kledi Bigut. Kledi Bigut. Po dhe ti kështu i kënjore. Kujtja mërë të mëndja, thuaj. Dhe ti kështu i kënjore, apo jo, ne e treko pak. Ah, si ta dini ju që kishte asë një lidhje me Big Brother. Unë në fakt, ndoshta jam nga të faktët që nuk e kam ndjekur Big Brother. Asë njëshin, asë dyshin, po dyshin do zdo dëgjoje. Nuk kam qenë një ndjekse e rregullt të Bigut, pa tjetër i kësha dëgjuar si emër, pa tjetër i kësha parë, por distancohesha pak nga situata të reality show. Unë kam një mendim, pa tjetër, po jam distancuar nga pozicionimi mendimit tim. Edhe sot po të më pyshës, nuk dua të t'jap një mendim. Por, kur mbaroj Big Brotheri, e kemi të reguar dhe intervjistën tonë të parë, ne ishim në një event të përbashkët, të Raldus, dhe a i kështë bërë një event në Dhjetor, unë isha në festivalin e këngës, e lodhur, sa kisha filluar dhe radion, më ngjesim kisha lodhur, kisha dhe pas ditën, edhe madi isha Mariolën, Ariola Sheun, edhe i thash, na ka ftuar Eraldo, po do shkojmë, po hajde shkojmë, thash, se pak do rrim, se ne të dyja ishim për emision më ngjesi dhe zdo rrinim shumë. Shkuam aty, Kledi sa kisha dal nga Bigu, si e si aqon, nuk njiheshim, a im njihte si këngtare dhe normalisht, normalisht, Ariola i kishte intervistuar për para. Ariola Sheu edhe më tha, a, Kledi si e, dhe po të prezentoj me Evin. Mm-hmm. Ka që ishte, filluam të flisnim në tavolin, ishte kushuri vetë, flisnim për Bigun, për jetën Austri, Firenze, Italia, Shqipria. Kushuri i vetë, më kam përshtymin që i bie... Adisi. Adisi. Po. Bashkëshorti i Fifi tashmë. Po. Nuk e di nëse janë martuar, po baba i fëmijës. Po. Edhe normalisht njiheshim edhe, u bë një muhabet i këndshëm miqësor. Kledi më tha, po, unë kam dëgjuar për shumë vitesh këngët të tua dhe jemi të dy edhe dorëzohu remix, edhe unë i kam pasur tha në playlistën time. Pra një person që po shprehte adhurimin ndaj muzikës time. Okej, miru pafshim, edhe aty mbyllet historia. Ja, aty nisi në fakt. Do të thonë mbyllet në sensin dikush do presi që. Aty nisi në fakt. Saktë. Shiko, nën vedia punon para se ne të themi gjërat. Pati ndonjë shkëndij, pra të duk sikur kishit një pëlqim që në momentin e parë apo? Shiko se e kam pyetur. I thash se nga ana ime jo, nga ana ime është shumë miqësore situata, un jam pak sa të sociale dhe e qeshur të jam pak e tërhequr. Po a i atë moment më tha që ishte era parë, ndoshta jo shkëndi, po, au, që ka interesante kjo vajza. Pra, nuk po më shifte më si Evi Reqi, po më shifte si një vajzë që mund flasë më shumë. Dhe nga i moment, ne thjeshtu bëm follow në Instagram dhe nuk kemi follow, nuk kemi kontaktuar a i ku, u këthuje prap, like nga këto situatat sociale, deri sa filluan të flisim pak më shumë në Instagram dhe kur vinte dilin për një kafe, pra ka ardhur shumë organike, ndonjëherë them as mbaj mend si nisi, as mbaj mend si u zhvillua, sepse askush nuk e nisi që nuk e di, me vrull. Ky pasion i vrullshëm për mua është jo i shëndetshëm. Dhe fatmirësisht ne nuk e patëm, ne u dashuruam me shikim të katërt, jo të parën. Pra, u njohëm më shumë. Erdhi shumë gradualisht. Po. Po mirë, atë momentin e parë, gjithsesi ka një moment të parë, apo jo? Kush ja tha kujt? Nuk ka një moment të parë, ka një... Një putje të parë. Moment që ti kupton që ky person po bëhet prioritet për ty, pra fillon të bën pushimet, planifikon vajtjet në Austri, planifikon ardhjet e ti këtu, planifikon disa gjëra, e thu prit, po nga se një fja fare, tani po planifikoj, ndoshta po bëhet më serioze, po ishim shumë të rezervuar në daljet tona, portalet filluan shkruanin, ne s'kishim asgjë të sigurt, nuk dinim vërtet çfarë po ndodhte me jetën tonë, distanca bënte të veten. Big Brother i kishte krijuar atë gjën që Selinin Kledin foto kudo, un zdia domethënë si të sillesh, se jam goxha hermetike në jetën time personale dhe për herë të parë ndodh bumi. Kur dole lajmë, thamë tani çfarë të bëjmë? U krijua një siklet në fillim për të parë si do reagonim ne. Pastaj thamë, disë është puna lere, s'ka problem, në shkruajnë.
nuk na prishin punë, se fund të ditës ne nuk po tallemi me njëri tjetër, ne kishim seriozisht. Dhe kështu kuptuam. Derisa vendoset që ta thoni publikisht, pas një viti. Ta pranoni publikisht, pas një viti. Pas një viti tham, ndoshta erdhi momenti që u zyrtarizua me njerëzit tan, u zyrtarizua me biznesin ton të përbashkët. Pse ta fshehim kur ndjenja jonë është e sinqert me gjithë sfidat që ka brënda. Tani, Evi Spona e tregon se si ndodhi kjo rënje në dashuri. Dhe më thënë, si ndodhi nga ana e saj. Po, duen dy për një tango, kështu që kemi pjesën tjetër, që ta pyesim pak Kledin, si ka rënja i në dashuri me Evin. Si, e keni pyetur Kledin? Jo, do ta pyesim tani. Okay. Do ta pyesim tani. Po, unë isha në telefonit. Kledi, përshëndetje. Duhet ishe këtu, do dorim shumë të ishe këtu në studio në fakt. Po më dëgjonte çfarë? Po pa tjetër që po të dëgjonte. Qenka të bukurë studio sot, e? Faleminderit. Tani do na e tregosh ti variantin tënd të historisë? Po ky është, mos e përshi, lëre të shunit të flasë. Variantin historisë ka, Levje ka thonë në vërte, ashtu ka qenë. Si që ka thënë Edi, po nga ana ime, ta kini parë që shumë interesant, kërë imi të kuar të këtesa e Radës, dhe me bërë shumë përshtyte, se për e faqë, tha Edi, pasaj, ua, tha, jeti, ajo, jemi të dy, dhe po tha, edhe që aty ku filloj bisedat, pozitivitetin që kishte, mënyrat të folur, dosjeshën që ka, më duke shumë interesant, dhe pasaj, ti patë ndo një shkëndi, Kledi, se Evi tha nga ana ime jo, tha në momentin e parë. Ti patë ndo një shkëndi kur e takove për herë të parë? Në të drejtën, unë nuk jam tip që përqe bjondet, po ajo pozitiviteti që kishtë dhe mënyra e asaj mbrëmjes më bëri të ashtë për dyherë. Se shikimi i parë ishte pak interesant, i dytë ishte shumë më interesant. Dhe nga ana ime pash diçka, pashtë një qka se më përqe shumë mindseti i Evit. I Evit? Mindseti? Mindseti, ok. Në njëra popra. Dhe plus që ajo kështë jetuar jashtë, që kështë 3 vite që jetonë në Shqipëri, unë sa kisha ardhë që isha rikëtë në Shqipëri, unë isha tu bukëfare nga Big Brother, jesë me shabesh ku isha, qa isha fare. Dhe për të gjë, Evit përstaj, po, lidhja jo pasaj ka filluar shumë vonë. Tesh, aty kam djerë diçka që këtu ndodhë diçka. Unë e kam djerë, po. E kam djerë, ashe që e kam djerë shkëndijen që në fillim, Kledi. Po, ndoshta, po. Po, shiko, Kledi nuk është person që i tregon shumë djenjat. Janë momentet veçanta që i tregon. Po, i flasin gjestet, i flasin veprat, këshu që... Për shambu? Ha! Ta thot dhe... Në tregon do një gjest që tregon dashurinën. Për shemë, ja ku jemi sot, unë të shi rrath parë, aje ka shku studi pa pytë mu, shu që dhe flasin, s'ke ma leju. Unë jam, i kam përvejrit, unë më të flasë shumë, pa ose personat që flasin, tregojnë dashurinë me fjalë, është ka pjesën e bukur, por faktet janë ato që ngeli. Faktet janë ato që mendoj që dashuria të tërgot me fakte, me gjëra, me situata në jetë. Ato ngjenin kërse fjallet edhe fshien. Dhe unë jam mendoj që të mund të tërgoj me fakte edhi dhe dhe vazhdoj të tërgoj, sa kja mundësin. Po së tërgojt një fakt, pra si me fakte. Për shumë, të bënë, kur jeni bashkë, të bënë kafe në mëngjes, nuk e di të zgjon me një telefonat. Në fakt, unë zgjon me para se do të shkoj në 7 në radio. Okej. Është person po që kujdeset shumë për ty, shumë, për shumbull, do të hash mirë, do të ketë temperaturën perfekte shtëpia, higjena shtëpis, ultimet i organizon, do shkojmë aty, i kam, për shumë, kur shkoj unë Austri, e ka bërë një herë hartë në Gjermania, Austri do levizim, vjen gjithmonë me një kujtim të vogël, ndoshta me një dhurat të vockël, është gjithmonë pranishëm, pra kur unë prezenca, jo vetëm fizike, po edhe morale, me supportin e ti, me besimin që ka të kun, tek fuqia që ka mun,
është durata më e madhe se sa një partner që do të kushtëzojë ti vetvetja. Un jam 100% vetvetja me Kledin. Kjo është durata më e mirë që më ka bërë, kështu që dhe kjo është shumë e bukur në fakt. Mund thuash 2-3 gjëra që të kanë bërë të biesh në dashuri me Kledin, se pastaj do pyes Kledin për ty. Unë i di vet, janë disa, nuk janë 2-3 gjëra sepse njeriu e bën patjetërsia. Kledi ka një mentalitet që i përshtatet shumë mentalitetit tim. Pra, është mendje e hapur, kupton shumë mirë botën time. Është person që beson shumë tek familja dhe shumë i lidhur me familjen e vet. Ka një familje shumë të madhe krahasim me timen që është shumë e vogël. Edhe ka disiplinë për jetën, është një person që nuk pin alkool, nuk pin cigare, ushtrohet, më jep pra ka një respekt për trupin e tij. Dhe për mendjen e tij, kështu që më ndihmon dhe mua. Çfarë djali, më kujtuaj kënga BM Zonjë Dhëndër. Dhe patjetër vlerësimi që ka, patjetër është jeta është e gjatë, jeta patjetër do ketë sfidat e veta dhe ndoshta të dy do testohemi në këto sfida. Për mua ka qenë e rëndësishme të kishim një mentalitet. Të tjerat ishin ato që ishin shtesë. Kjo ju ka bërë bashk. Oh. Po ty Kledi, çfarë të ka bërë të biesh në dashuri me Edin? Mos thuaj të njëjta gjëra se jo. Mentaliteti e thash që parë, mentaliteti ka qenë e para sepse keni folë gjithmonë në njëta frekuencë. Që më të pëlqyer shumë dhe çfarë vlerësoj unë si person është liria. Liria është lidhur bashkë me besimin dhe mbështetja që Edi më jep mua në çdo hap që bëj, edhe që një lidhja jonë që është tash e pa mundet të jemi në të njëjtin vend. Është besimi që ajo më jep, kjo më jep që më bën të ndihem shumë krenar dhe më jep gjithmonë pozitivitet. Pastaj më pëlqen edhe shumë pozitiviteti i Edit që ndash në telefonat, ndash kur jemi bashkë, ndash kur jemi me familjen time, me familjen e Edit, ndihem shumë mirë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për jetën, kur keni kus nuk ke toksita me një person që do kalosh jetën. Me që përmendi familjet, çfarë thon familjarët për këtë? Për këtë lidhje tuajën? Pyetja për kë është? Për të dy. Për të dy. Ta thot e Kledi i pari se Kledi ka shprehur i pari. babai im, motra dhe njerëzit e mi për shkak të afër, ndjenë janë shumë të lumtur për Edin, vajtë shumë pozitive, edhe ka një orë, pra ndjenë jashtë zakonisht mirë dhe shikon një person me vërtet që babaj që më thoshte që familja është e rëndësishëm, pas edhe vajza dhe jetë shumë e rëndësishëm. Dhe këtë e kuptoj tash në vëmë shumë i lumtur për këtë gjë. Në fakt, babai dhe motra e Kledit kanë qenë shumë të dashur me mua. Kanë shif Kledin dhe të njohësh dhe babain dhe motrën. Janë gjithë shumë pozitiv, gjithë familja e tij janë shumë pozitiv. Ata me një herë më kanë pranuar, me një herë më kanë hapur derën, ashtu si kurse dhe familja ime. Mami im për shumë, ja këtë ndoshta se kam thënë, mami im e kanë ndjekur Big Brotherin. Dhe njihte. Kledin. E njihte Kledin dhe shi që ndodhe, ndodhe një gjë shumë interesante. Unë shkoja në Zjosha në 6 mëngjesit, për shkoja në radio edhe mami ndiste televizorin, tek live-i. Edhe shifte të Kledin, një që zgjuar edhe Kledin 6 për të bërë yoga. Po ne nuk njeshim normalisht, më thoshte, edhe ti edhe kjo djali, thoshte, kjo qërët për yoga, ti për punë, të dy për mëngjes. Edhe kështu, domethënë mban të mend Kledin dhe kur ja tregova më tha, mos është ai që çoi bënte meditim siç bën ti na këto gjërat e tua. Domethënë ajo e kishte piketuar në një farë mënyre. Mami kishte piketuar si padashje. Shikoj, mos na trego shumë se nuk do të unë fakt s'do të pyesja fare. E dini pse se kemi pyetur vet mamin prandaj. Mos doli prap mamin në televizor. Ju dëgjojeni vet të dy se çfarë thon. Këngë ka që bukur, ka që ambël për familje e Mozartit, e interpretuar nga mua tani, besu se të kthe në kohë. Kjo është pjesa e parë që ti ke mësuar në violoncel dhe ke interpretuar në kopësht për para shokve dhe shoqeve të tua në moshën 5 vjeqe.
Prej andej, duar të kitjet e tua nuk kanë varruar. Ti na ke bërë krenar për arritjet e tua në çdo fushë të jetës. Dhe sot jemi akoma më krenar si në anën profesionale, por jo vetëm, edhe në të personale. Të duam shumë, mami dhe babi, dhe jo vetëm. Ama se të mami zduroj do të. Se? Sidomos kur është me violoncel. Shikoj, Riona, sa më shumë rritemi, më shumë i kuptojmë prindrit. Edhe unë në këtë moshë jam, e ndjej më shumë mamin, e ndjej më shumë pranë vetë, se kuptoj. Sot jam unë ajo që e u dëzoj, sot jam unë ajo që... Oh, që flasma të. Edhe normalisht edhe sekretet sot ndajnë për para me mamin, dikur i mbanim, nuk i thonim, i shifnim prindit shumë me autoritet, me frikë ndo njëherë, edhe pse mami më s'ka qenë kurrë e tillë. Aq më tepër me violoncelin, që unë thjesht një pjesë di atë pjesën që sa po luajt i mami, që unë sa herë dëgjoj violoncel unë nuk e mbaj dot, është një instrument që shumë afër shpirtit njeriu dhe nuk e përballoj dot. Do me mami është violoncel dhe muzika është gjithmonë në shtëpinë tonë. Më bë qefi se arrita. Shiko, shumë familje shqiptare kam përjetuar imigrimin, kam përjetuar sfida, që ndoshta unë zoti bëja kur. Po sot nëse jam mirë me vetën time, sepse prindit janë krenar me mua, me zgjedhjet e mia, profesionale dhe personale, si që tha. Do njën këto personale të bëjnë akoma më të rëndësishme, se prindit kanë shumë erak për të ardhmën tonë, për fatin tonë. Unë besoj që asnjëherë nuk do arri atë krenarin madhore që unë do doja që t'ja ktheja. Ata besojnë shumë të kun, ata besojnë që unë mund t'jap më shumë, mund t'kem më shumë mundësi televizive, muzikore, të gjitha këto, pavarësisht mundësive. Ata gjithmonë do jenë aty. Janë aty, edhe unë sot nëse do doja të thoja diçka gjithve, është që prindrit nuk do t'i shojmë atë autoritetin e fortë që nuk i afrohesh, nuk i flitet. Dhe ata njerëz janë, dhe ata kush e di çfarë probleme kanë, kush e di çfarë sfida kanë përjetuar. Kështu që flisni se ata janë shokët më të mirë që ju keni dhe unë sot jam krenare jo vetëm për edukatën që kam marrë nga ata, për shqipen që unë flas, edhe i them gjithve ata që jetojnë jashtë shtetit shqiptar, i flisni shqip fëmijëve, se është një gjuhë mrekullueshme dhe nese pas nese ata mund të kenë mundësi të vinë të punojnë dhe të flasin me njerëzit e tyre. Dhe më kanë mësuar që nacionalizmi dhe dashuria për ardheun nuk fshihet pas flamurit apo simboleve etnike, po fshihet në dashurinë për gjuhën, për kulturën, për njerëzit. Dhe kjo është pasuria më e madhe që ata më kanë lënë. Dhe sot edhe Kledi është bërë djali i tyre, ata s'kan djalë, kështu që dhe në fakt mami e tha dhe jo vetëm, unë babi tha dhe jo vetëm, pra po, ishte Kledi, pra jo dhe jo vetëm ishte për ty Kledi. Uroj. Po, në besoj se po, se për këtë jetër. Shumë emocione, si thoni jam kurioze, ose sa herja thoni njëri tjetëre të dua? Që t'janë zirja, mu dhe shumë. Vërtet. Thash, Kledi nuk është i fjallëve, por ka fillu të thotë. Thotë pak më shpesht, tani ndoshta nga që jemi afruar më shumë, ndoshta nga që bëjmë pak më shumë plane me një tjetin edhe ka kuptuar që unë jam më sinqert në e ti edhe ajnë daj meje, këshu që e themi, jo shumë shpesh, por ka momente për shumë që të del nga shpirti, nuk është e themi për ditë, absolutisht. Kleti si thua, ta surprizojmë këtë vajzë tani në fund të intervistës. Ka prapë, që ka? Ha? Ama, se s'kemi më moshë. Ta surprizojmë edhe ta mbyllim këtë, nuk e di, besoj që është një farë mënyre, pavarësisht me Skype edhe largë, dalja juaj e parë televizive bashkë. Po, këshu me splitter. Shumë bukur, dhe ne nuk mund të alinim të kalon të kështu thjesht fare, ose më sakte edhe Kleti,
Ndjes, ndjes, ndjes shumë. Evi Reqin, ka pështypjen që t'jeti t'i di gustot, po është ka ka i di? Vërtit! Ka një kartë? Po, pa tjetër. Okej. Dëshiron të letosh, pa tjetër. Faleminderit që ekziston, ti e kuptimi jetës time, i yti Kledi. Faleminderit shumë, Kledi, Evi Reqin, faleminderit juve për emocionet, për rrëfimin, natyrisht. Evi, besoj Kledi je i kënaqur, e krye porosin deri në fund. Jam absolut i kënaqur sepse Evi ka shumë që flulet, unë si kam ble asë e lule, dhe unë jam gjithmonë ai që duhet të bëhet në mënyra aty ku se pret Evi. Si ke bler asnjë lule Evit? E të mërshme që farë të kërë, që asë të duratë, asë kësë lullë. Përveç dalës të uaj të parë, po rritë. Po më thot Evi që unë duaj lullë, dhe njëzë shko një blinë lullët, në ajo e piste lullën. Pra, unë ja pia ti ku se për. Me shumë i përë. Tja jafe njerë, Jonës. Faliteri, faliteri. E të gjithë të gjithë. Joshe bukur. Evi Reqin, Kledi, falimderi, falimderi që ishit me ne në emision. Sot një duart rokitje të madhe se jemi dhe në fund të emisionit. I pacientit të dujuroj, gjithë të mirat, qofshit të lumtur. Shumë falimderi. Marë në gjdo sukses të uajnë, o si thoni një sekund, një sekund. O, Kledi, po, a mbyllet emisioni kështu tani pak muzik, se tani po e mendoja. Êshtë që është Evi, si pua? Si dhe Evi, për lutëm. Të këndoj një këngë, apo jo? Më duaj, duaj e fjallin, Evi, duaj e Evi Reqin dhe unë lërgojnë në një falim dhe pastaj. Oke, falim dhe. E gjithë këna të tjë. Zemra fort më troket në ëndrat e mija. Sa e nisti e flet nga dashuria. Sa e në më prekti me ato duar. Një zjarë të riti më ndes dhe më djekë mua. Kur puth pje më jep, më duke se vdes, më duke të vdes dhe ti. Kjo qast të kun vjen, po vjen tani. Slotë shumë, të kujtoj aty, sa më prek pak ti, fahen ato sy. Shumë nga dalë më vjen, unë me malë të pres, pres më thua sa më do, të të them e ja jeno. Na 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 na
Faleminderit, faleminderit. Më bë të këndoj. Jo vetëm. Evi Reqi, tani do të përcjellim vërtet se duhet ikëm dhe do të mbyllim emisionin. Shihemi të shtunën e ardhshme. Faleminderit. Faleminderit që na ndiqni. Lule t'ja të duaj në fund. I'm not afraid of the dark.